Vrasja tragjike e Ilaz Brahimit që ndodhi mbrëmjen e kaluar, ka tronditur familjarët dhe miqtë e tij. Mes shumë mesazhesh ngushëllimi, Hoxhë Hasim Berisha ka ndarë një kujtim prekës nga biseda e tyre e fundit, duke lartësuar figurën e të ndjerit si një besimtar të devotshëm. Përmes një shkrimi në rrjetin social Facebook, Berisha ka treguar se Brahimi ishte nisur drejt vendlindjes me një qëllim fisnik, të festonte festën e Bajramit pranë nënës së tij. Hoxha ka kujtuar momentin kur Ilazi i kishte treguar arsyen pse nuk mungonte asnjëherë në Kosovë gjatë festave. Me pikëllim morëm lajmin për vdekjen e xhematliut, vëllait tonë Ilaz Brahimi. Vdekja e tij na tronditi. Ai ka qenë një besimtar i devotshëm dhe një djalë shumë i mirë. Ditën para se të nisej për në Kosovë më tha: "Hoxhë, çdo Bajram shkoj në Kosovë vetëm për hir të nënës", ka shkruar Berisha. Berisha ka treguar se kohën e fundit e kishin kaluar së bashku në adhurim, pa e ditur se ajo do të ishte përshëndetja e tyre e fundit. Natën e Kadrit e kaluam së bashku deri në mëngjes, pastaj iku për të mos u takuar më me ne në këtë dynja. Zoti të mëshiroftë Ilaz, Allahu na bashkoftë në xhenetet e tij, ka shkruar ai. Që nga ngjarja tragjike me tri viktima në fshatin Majac të Podujevës, vazhdojnë të jepen versione të ndryshme për rastin. Njëri prej anëtarëve të familjes Gashi, që ka dashur të mbetet anonim, është prononcuar për median. Ai ka mohuar disa prej versioneve që janë raportuar që nga mbrëmja e së dielës, kur edhe ka ndodhur rasti. I njëjti ka thënë se si familje asnjëherë nuk kanë pasur telashe, derisa ka shtuar se nuk kanë qenë në dijeni për lidhjen e të dyshuarës, Ardita Gashi, me tashmë të ndjerin Ilaz Brahimin, 45 vjeçar, nga Obiliqi. Familjari ka dhënë detaje tjera lidhur me momentin kur më pas e dyshuara, pas aktit, ishte mbyllur në dhomë. Pasi e ka gjuajtur atë djalin, ka shku te Inxhire Miradi. Ajo ka qenë bashkë me Renë dhe tri fëmijët. Ardita ju ka thënë të dalin jashtë sepse ka me bisedu diçka me Inxhën. Si kanë dalë nga dhoma, është dëgjo krisma. Ne kemi vrapuar menjëherë, e ajo është mbyllë në dhomë të fëmijëve. Kur ka tentuar me hy vllai, ajo ia ka drejtuar vetes armën dhe i ka thënë largohu se të vras edhe ty, u shpreh ai për klankosova.tv. Ai ka thënë se në rastin tragjik, 31 vjeçarja ka përdorur revole, duke hedhur poshtë pretendimet se e dyshuara ka qëlluar në drejtim të Brahimit dhe gruas së axhës me armë automatike. Mbrëmjen e 22 marsit, 31 vjeçarja Ardita Gashi dyshohet se privoi nga jeta Ilaz Brahimin, kurse e plagosur kishte mbetur edhe Miradije Gashin, por e cila vdiq më pas mëngjesin e së hënës, derisa po trajtohej në QKUK. Po ashtu edhe Ardita Gashi po trajtohej në QKUK, pasi ishte në gjendje të rëndë shëndetësore si pasojë e vetëplagosjes. Por as ajo nuk ka arritur t'u mbijetojë plagëve dhe vdiq mëngjesin e së hënës. Nga ana tjetër zëdhënësja e Prokurorisë Themelore në Prishtinë, Kaltrina Shala, deklaroi se gjithçka kishte nisur si pasojë e një mosmarrëveshjeje mes të dyshuarës kryesore dhe 45 vjeçarit.